Pavarësisht dëshirës për të marrë pike edhe në ndeshjen e tretë të këtij sezoni ndaj Korabit, Vllaznia B nuk ja ka dalë. Ajo është mundur me rezultatin 0-1 në takimin e luajtur pas ditën e së shtunës në stadiumin e qytetit të Peshkopisë. Fatin e ndeshjes e ka vendosur goli shënuar nga Taku, që në minutën e 20 të takimit. Më pas, pavarësisht për pjekjeve të dy ekipeve, nuk ka pasur gol tjetër. Takimi i Korabit me Vllaznia B ka qenë mjaft i rivalizuar dhe i karakterizuar nga një luftë e ashpër në mes futbollistëve të dy ekipeve, e këtë e tregon edhe numri i madh i kartoneve të marrë. Nga Vllaznia B janë ndëshkuar në këtë takim tre futbollistë dhe pikërisht Borshi, Balaj dhe Isufi. Në fundin e ndeshjes ka pasur tension në mes futbollistëve të dy skuadrave dhe portieri i Korabit është ndëshkuar me karton të kuq. Mëtej, Vllaznia B ka shpërthyer në akuzat për presion dhe ofendime, si dhe kërcënime me jetë. Ka qenë vetë trajneri Ervis Kraja i cili ka akuzuar drejt për drejt presidentin e Korabit, Fehmim Ziu, duke u shprehur. Mziu ka ofenduar gjatë gjithë ndeshjes, lojtarët dhe mua personalisht me fjalorë të papërshtatshëm, ku është futur edhe në fush, ai bashkë me zyrtarët e tjerë, duke ushtruar presion dhe duke kërcënuar kapitenin e skuadrës son, Enes Isufi, duke i thënë të fus plumbin. Këtë që na ka ndodhur në Dibër, nuk do ta falim, do ta çojmë Mziu në prokurori, është i gjithë ekipi dëshmitar. Edhe arbitri bën mirë të flasë sepse edhe ai ka marrë ofendime e kërcënime, është shprehur Mëtej Kraja. Në lidhje me këtë ngjarje, ka reaguar edhe klubi i futbollit Vllaznia, nga ku ka kërkuar që FSHF duhet të dënojë dhunën e ndodhur në Peshkopi dhe marrjen e masave ndëshkimore.